sepse i qysh të thash më parë, në odat tona kanë qenë shumë njerëz të mençur në atë kohë, dhe është një njeri i cili deri me tanit që ka thonë i ka dalë kësisht. Kush? Dhe... Kush është ai, zoti Vlatiri? Është një njeri prej Vinarci, i cili që ka thonë i ka dalë deri me tanit. Çka do të thotë kjo? Ai ka pas thonë se lufta do të zgjatë 3 ditë, 3 muaj, e jo më shumë. Dhe ju e patë që ndodhe aja cëllët aja ka para pa, Beshër Vinarci është, i cili ka thonë se kur të nisën... është lesnar kësë zoti Vlatiri? Ka qenë një njeri i menqur, shumë i menqur. Johannes Jur? Po, i cili ka dhe libra për to. Kur të nisët Mitrovica në kom për të shkuar në Shqipëri, kur të më rrinë atje mas 2 ditë do të qohet një njeri dhe do të thotë këthenu se u shqiru Kosova. Por, thotë, ura i bërë të tjenë, thotë, dy rojtarë, njënë në veri e tjetër në jukë. Kjo ka qenë parashikus i patit, apo plesnarë njëri mesë, më zotë i batjeri? Njëri mesë që ka qenë... Po, që ka thotë, bas tina që përmene, që është përfundimi krejti më abeti? Dhe thotë se pastaj do të linë një konflikti i dytë, i cili Serbia pretendon që të merë atë pjesë, dhe thotë se... E ka para po dhe ndarën Mitrovicës, aj? Po, po. Saksisht. Po? Dhe thotë se në momentin kër të fillon një aksioni sërve, do tjetë thotë dhe një pjesë e Rusis, cilët do të futët në luft, po thotë nuk do të mund të shkonë ma largë se tek ura ibrit. Por thotë që Mitrovica do të shuhat në tërsi, sepse këtë gjithë armatimi i botës do të përdorët, dhe kanë një vorri kanë gjalozit, i kanë thonë në bajrë të Mitrovicës, thotë 3 ore gjysë, kush e kanë kam largë, do të pësuen kretë. Por Beogradi, Serbia do të humë në tërsi, kurse për Rusin, thotë, peshkagji, u konë peshkagji ka me metë, për arsye se allati do të fillon një luftë. Në basti parashikimit vjen si ka me pas një konflikt, zoti Vlatiri. Si në bastina do të ketë një konflikt. Po ju a besoni të kjo, apo besoni të... One... Soj përshtatet parashikimit të... Këto jenë politika... Të këti situata sot. Këto jenë politikat matë mdoja se që i bojmë minejë në Kosovë. Dhe une po mendoj se është një tren një mirë, në qofë se Bashkimi Europian dhe Amerika e merë përsipër që këj konflikt të ndalet, mund të ndalet, kurse sa për negociata me Serbia mund këto negociata të shtynë edhe me vitet të tëra. Në qofë se nuk e ka një presion të madh e të prerë nga Amerika se dhe këtu e ki kufinin. Kjo duhet me ndohë sa ma parë që është mundur, dërësa nuk ka arë që e pjesë, e cila me të vërtet nuk e kontribon as kujtë. Unë me ndohë se Amerikanët... Si e pat një edhe njëra, më së përmë shumë njërë, si e pat e Amerikanët? Beshër Vinarci. Beshër?